Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse vuani nga diabeti, ja si ti përdorni këto ushqime për të ullur sheqeri në gjak. Sheqeri lartë i gjakut, i njërë gjithashtu si hiperglicemia, zakonisht lidhet me diabetin dhe para diabetin, ku sheqeri në gjak është i lartë, por jo aq i lartë sa etiketohet si diabet dhe nëse nuk trajtohet, mund të shfaqen probleme serioze shëndetësore. Menaxhimi i sheqerit në gjak është të çelësi për mirëqenien tuaj të përgjithshme dhe tek ne ka disa mënyra për ta mbajtur natyrshëm nën kontroll. Nëse sheqeri në gjak është më i ulët, ju duhet të rrisni burimin e glukozës në dietën tuaj ose mund të keni një arsye përse trupi juaj ka nevojë për më shumë energji. Nëse sheqeri në gjak është shumë i lartë, mund të ju duhet të reduktoni burimet e sheqeri në djedën tuaj ose mund të keni një problem si që është rezistentan dhe insulinës që pengon trupin të përdoru glukozën për energji, thot Shao Marquez, një mjek i licensuar i fermier në qëndrën e Mesatolio, i cili ka për 15 vite përvojit të drejt për drejt në kujdesin dhe personave dhe provave të shumë të klinike onkologike në brezin e ti. Me ndihme në këtyre mënyrave mund të reguloni dhe të mbani në në kontrol nivele të sheqeri në gjak. Ushtrimet e regulta Përshkak se trupi juaj përdoru glukozën për energji, stërvitja e regullt është një nga mënyrat më të mira për të mbajtur nivele të shëndechme të sheqeri në gjak, thotë Markese. Aktivitetet të tila si hecja, ngritja e peshave, qiklizmi ose noti, përdorimi sheqeri në gjak për të gjetur energjin e nevojshme për të kontraktuar muskujt. Këto aktivitete e bëjnë trupin tuaj më të ndjeshëm dhe insulinës dhe mund të ndihmojnë në mëtej me kontrolin e peshës, gjë që mund të mbaj në mënyrë të njashme sheqeri në gjak të qëndrushë. Rritni mara mëndjen dhe gjithashtu mund të shtoni edhe marjen e fibrave. Fibrat nga dalësuj në shkallën e përthithjes e sheqerit dhe tretjes e karbohidrateve. Kjo zvogëlon rezikun e një rritje dhe papritur të sheqeri në gjak pas një vaktit. Rritja graduale e shqeqeri në gjak i lejon trupi tuaj më shumë kohë për t'ju përgjigjur insulinës, do me thënë, vetën forma e treqme e fibrave ndikon pozitivisht në menagjimin e shqeqeri në gjak pohon eksperti. Ju mund të rrisni marjën e fibrave të treqme dhe të përmirsoni menagjimin e shqeqeri në gjak duke ngrënë më shumë fruta peri me bishtajore dhe drithra. Rekomandimi ditor për fibra është të rrëth 14 gram për 1.000 kalori. A porcione më të m vaktet të mëdha priren të shkaktojnë rritje të sheqerit në gjak, thot Markeze. Gjithashtu mund të bëni edhe më të vështirë për trupin të uaj të reguloj nivelin e sheqerit në gjak pas një vakti. Pjesët më të vogla promovojnë gjithashtu një peshtë të shëndechme dhe reduktojnë rezikun e diabetit të tipi 2. Mund të sigurohoni që të hani më pak duke matur ose peshuar për kur gatuarin në shtëpi duke përdorur pjata më të vogla ose duke ngrënë më nga Provoni të shtoni ushqime të shëndetshme midis vakteve nëse jeni të uritur. Shkurtoni karboidratet. Karboidratet ndikojnë në sheqerin në gjak në mënyrë në shumit sësë ushqimeve të tjera dhe mund të ulën efektivitetin e insulinës. Ngrënia shumë karboidrateve e përmbyt gjakun tuaj në nivele të larta të glukozës dhe mund të kufizoj aftësinë e trupit tuaj për tu rikuperuar në nivele të shëndetshme të sheqeri në gjak. Për majtje, ullet e karboidrateve zvogëlon reziku në rritje së sheqeri në gjak dhe rezistensën në insulinës, duke rritur gështur reziku në të tipi 2, thot Markeze. Shmang një bukën e përpunuar ose të rafinuar, një së shtenë dhe makaronat dhe jepi një përparsi dritrave në djetën tuaj ushqimore. Shtoni ushqime me probiotik në djetën tuaj. Probiotikët janë ushqime që nëzisin rritje në bakterjeve dëshëndechme në sistemin tretës, Këto ushqime përmirësojnë në gjithashtu regullimin e sheqire në gjak dhe mund të ulin një treguest rezistencës insulinës për diabetikët. Kërkoni mënyra të shtuara ushqimi të pasur me probiotik në djetën tuaj për mes disa elementve si që shkosi, djathrat dhe lakrat të ushqi dhe kështu do të keni një përqindje më të mirë mbrojtse për organizmin tuaj. Kur diku zhvuan nga diabeti organizmi ti ose nuk prodhon mjaftu e insulin ose nuk mund të apërdora të si duhet. Ky problem shkakton akumulimin e tepërt të glukozës në gjak. Kjo gjë pasohet me një sër simptoma si që janë ndrobitja fizike dhe sëmundje e zemrës. Sipas të dhënave, një nga mënyrat për të mbajtur nën kontroll nivelin e sheqerit në gjak është ushqyerja e shëndetshme. Ushqime dhe pije të cilat trupi i përthith ngadalë janë më të mira sepse nuk shkaktojnë luajtje të forta të sheqerit në gjak. Në këtë video do të mësoni më shumë për ushqimet që rekomandohen për ulje në niveleve të sheqerit në gjak. Drithra dhe plota ose buka e elbit Ndo nëse shumica e bukës duhet dhe shmanget, buka prej elbi dhe ajo prej drithi të plot, të gatuar dhe të bluar në gur, ka nivele të ulta glicemia. Ato janë të pasur me e cila nga dalesun tretjen dhe stabilizon nivele dhe sheqerit në gjak. Shumica e frutave ka nivele të ulta të glicemis sepse ato përmbajnë ujë dhe fiber, por nivele të glicemis mund të ndryshojnë në varësi të pjekjes të frutave. Lëngjët e frutave për shumull ka një nivel të lartë glicemie sepse shtrydhja largon fibrën dhe në lëngë betet vetëm sheqeri. Studimet kanë konfirmuar se njerëzi që konsumojnë më shumë boronica, rrushë dhe mollë kanë më pak mundësi të preken nga diabetit tipi 2. Patatet e zakonshme ka nivele të larta glicemie, nërsa patatet e ëmbla ka nivele të ulta dhe për më tepër janë të pasura edhe me urshqyës. Kosë është i vetëmi produkt bulmeti që ule rezikun e diabetit. Kosi i bërë në shtëpi ka një nivel më të ullë të glicemia dhe mbi të gjitha është i shëndetshëm. Si pas ekspertve, të ka një nivel të ullë të glicemia dhe ka pak gjasa të shkaktoj luatje në nivelin e sheqeri në gjak. Tërshëra përmban edhe beta glukan. Kjo substancë përmirëson ndjeshmërinë ndaj insulinës, ndihmon në mbajtjen në kontrollit të glicemisë dhe ulën ndyrën në gjak. Megjithatë, diabetikët duhet të mos e veprojnë me tërshërën sepse ajo përmban edhe karbohidrate. Arorët janë të pasur me fibër dhe ka nivele ulta glicemie prej 955. Atoj gjithashtu janë të pasur me proteina me bazë bimore, acide dhe ndyrore mono të pango për antioksidant vitamina minerale si magnezi dhe kaliumi. Arorët duhet të konsumoj në paj dhe pruar në varietetin e papërpunuar të tyre. Kudhra ndihmon në ulje e niveleve të shqeri në gjak dhe përmirson të ndjeshmerin në insulinës dhe sekretimin e sajt. Udra rekomanduhet të hajtë e freskët sepse ushqyesit e saj janë të dobishëm. Peshqit nuk ka nivele glicemie dhe ato janë të shëndechme për diabetikët. Merluci e rritur në të ftohta është veçanërisht e rekomanduar për diabetikët dhe për personat e rezikuar për ti. Prandaj ndaj mos nguroni të ishtoni këto ushqime në djedhën tuaj uaj ushqimore. Mbushen i pjadën të me perime pa një sështë. që janë të rezikuar nga diabeti është e rëndësishme të rrisni dozën e perimeve. Perimet ka në përbërjet të tyre fibra dhe e uj që mbajnë të ngopur për një kohë më të gjatë. Të gjitha pir, perimet pa një e janë të mira, me gjitha ta me gjitha jeshile përmbajnë më shumë vlera urshqyese. Ga janë analize bërë në gjastudimet të më pashme shkencëtarët britanikë zbuluan se, Konsumimi 1.35 racione me perime jeshile lidhet me 14% më pak rezik për zhvjedhimin e diabetit të tipi 2, krasuar me konsumimin e vetëm 2 racione në dit. Frutat janë të mira për njerëzi që janë të rezikuara nga diabeti. Vetëm nuk duhet i konsumojmë në formën e lëngjeve ose smoothie. Konsumimi dritë rave bënë që nivele dhe sheqerë në gjak të rritën më nga dalë, pas një vakti dhe ullet edhe reziku për zhvjithimin e diabetit të tipi 2 fibrat të drithrat nga dalesoj në procesin e tretjes e karbohidrateve, duke ullur kështu nevojën për insulin. Drithrat përmbajnë e gjithashtu lëndu shqyës antioksiduese dhe antiflamatore që ndihmojnë në parandalimin e diabetit. Gjët një studimit të publikuar në revistin Clinic Nutrition, shkencëtarët në dietën e më shumë se 300 personave të cilë nuk shfaqën diabet për më shumë se 4 vite. Ata zbuluan se personat me konsum të lartë të, të bishtajorave, si do mos tjerëzat, ishin më pak të rezikuar nga diabeti. Zvëndësimi gjusëm racioni me vez, buk, oriz ose patate me tjerëzat gjdo ditë, nikmon gjithashtu në ulljen e rezikut për zhvillimin e diabetit. Të gjitha lujet e bishtajave përshirë të tjerëzat, fasule, bizelet e të tjera, janë të pasura me fibra që janë një burim shumë i mirë i proteinave. Ashtu si karbohidratet edhe i ndyrnat ndajnë si kategorive, nga cilësia dhe sasia për gjithmonë gjithmonë më të mirën. Vëmendje, informacione në këtë video kanë në për qëllim të plotësojnë, Të mos ju në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor dhe nuk ka në për qëllim që të mbuloj të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake, ndërve primet, ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasit ati gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tuk.